Deputetët e Komisionit Sigurisë në shoqërinë e deputetit zonës erdhëm sot tek familja Gjon Ndrecës për të shprehur mbështetjen e deputetëve të Partisë Demokratike të opozitës për aktin terrorist që u realizua kundrejt djalit të kësaj familje. Është akt terrorist, terrorizëm politik. Është terrorizëm politik i shtetit, i pushtetit, ndaj opozitës. Bernard Ndreca është kryetari i opozitës, kryetari i Partisë Demokratike për Vallën e Desit. Familja Gjon Ndrecës njihet në zonë si një nga familjet më të shkëlqyera që nuk ka patur kur asnjë problematik në zonë. E gjitha është politike. Tentativa për të likuiduar kryetarin e Partisë Demokratike na kujtojnë skenat e mafjes në Sicilinë e viteve 60-70. Ky është shteti i Edi Ramës. Ne kemi pritur 24 orë që Edi Rama të reagonte, që qeveria të reagonte. Në fakt, ju e ndoqët, pas aktit terrorist politik që u realizua ndaj Bernard Ndrecës, Edi Rama nuk belbëzoi as edhe një fjalë. Kjo tregon që ai është përgjegjës. Ka vetëm një përgjegjës, Edi Rama dhe mëkëmësit i tij i familjes Çuçi. Asnjë përgjegjës tjetër jo nuk ka për atentatin politik ndaj kryetarit të opozitës. I bëjmë thirrje të gjithë institucioneve ndërkombëtare, duhet të reagojnë. Shqipëria është në kthetrat e krimit. Nuk ishte imagjinuar kur që të ndodhte kjo gjë në një vend demokratik. Shqipëria është në kthetrat e një regjimi kriminal që drejtohet nga Edi Rama. Në Vades, mafia e Edi Ramës i ka shtri rrënjët thellë. Sigurisht është në panik, sepse humbjen e ka të sigurt, sepse qytetarët e Vadesit, Bushatit dhe të zonave përreth e refuzojnë dhe do ta refuzojnë, por nuk ka rrugë, nuk janë ngel rrugë tjetër të veprojë dhe të sillet si mafje. Përgjegjësia bie vetëm mbi Edi Ramën dhe mbi Çuçin, mbi askënd tjetër. Këtu ka një komisariat policie që thjesht është një falang e krimit dhe asgjë tjetër. Këtu ka një komisariat policie që terrorizon qytetarët dhe pastaj i shoqëron komisariat dhe ja u nxjerr në telefon kryetarin e Partisë Socialiste. Këtu është kthyer në një çiflik krimi, ndaj ky është produkti sot. Edhe një herë Edi Ramës i themi, larg duart ti dhe falangrat e krimit nga opozita, nga fushata. Fushata nuk mund të niste më keq se sa ka nisur. Askush në asnjë qeveri nuk ka ndodhur kjo, është vetëm në qeverinë e krimit, në regjimin e krimit të Edi Ramës.